që u lëshojshin prej qiellit e pat bo qeveria e Kosovës. Jo kjo, po disa qeveri tjera. 5 milion euro ka kushtuar reklamë, u lëshojshin qështu do puzzles për me promovu shtetin, apo kupton? Mm -hmm. Kjo është në Në promovimin e shtetit kjo ka vlerë më të madhe, po. Po normalisht, po. edhe këto pare janë shumë shumë ë shumë të pakta ose thjesht e, simbolike në miniaturë, nashta është ma mirë hiç. Ja, ja, Asnjë cent që vish pak. Edhe i thirr në darkë, i thirr në darkë, i, i thirr në darkë, ose jo, thjesht ju, ose ose shiko, ju jep medale, medale, po po. Është shumë ma krenari me jo, jepën emrat e futbollistëve kanë me shkru në histori të Kosovës nëse po, kualifikohen në Kupë Botës. Tash shumë është me rëndësi, veç ta përfundoj fjalën. Qeveria është shumë e mirë. Skualifika janë 1 milion 500 Jo, veç një moment. E biznesmenit në kontin e Nuk respektohet lojtari me 500.000 euro, 22 lojtarë të nivelit të Vedat Muriqit e të Qa që kena mundësi të bre, s'mujna ma shumë. Unë mendoj që kena shumë ma shumë mundësi. O nuk lu, nuk lu ata për për shumë ma shumë mundësi minimalisht. Hiç nuk guxon me diskutu ona financiare. Hiç hiç hiç, as mu përmend. Po tash ti këta ja ka nis. Nuk guxon kjo ndeshje. Unë të isha kon s'i kisha ndo as qitu ose i kisha ndo qaq sa i meritojnë këta. Minimalisht. Jo,